Gjatë kësaj jave, pushënohet java e ndërmjetësimit në Kosovë me një serë aktivitetesh të ndryshme në shtete të ndryshme, po ashtu e për të punë më shumë sa i përket ndikimit që ka e po ashtu edhe palëve, ndikimin në individ, në biznese e shumë çka tjetër. Do flasim sa i përket këtij projekti më në detaje. Kam kënaqësinë që sot me ne është Christopher Thompson, drejtori i programit të USAID sa i përket drejtësisë komerciale. Good morning. Good morning. It's a pleasure to have you here today. It's a great pleasure to be here as well. Thank you very, very much. E po ashtu, të ftuan e kemi sot edhe Ganimete Xhelili, e cila është kryetare e UDS nërmjetësuesve në Kosovë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi t'ju kemi po ashtu. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Atëherë po e nisim ndoshta me termin ndërmjetësim, me shenjë në thelb nuk kuptohet çfarë është më konkretisht ndërmjetësimi, mirë po në suazat e drejtësisë dhe në gjuhën e drejtësisë. Le të ndajmë disa detaje bashkë me shikuesit, çka nuk kupton më detajisht ndërmjetësimi mes palëve. Ndërmjetësimi e para si profesion është në kuadër të 5 profesioneve tjera të lira: notëris, avokatis, përmbarimit dhe administratorëve të falimentimit. Ndërsa si proces është procedurë jashtëgjyqësore, vullnetare, e rregulluar me ligj që i ndihmon palëve në zgjidhjen e mosmarrveshjeve të tyre me ndihmën e një personi të tretë neutral që është ndërmjetësuesi. Okej, domethënë nuk është diçka e ne në vendin tonë? Realisht është më i ri si proces, ka shi profesioneve tjera të lira, mirë po jo edhe aq nëse i referohemi viteve kur e kemi edhe ligjin e parë për ndërmjetësim, që është 2011. Pastaj kemi ndryshime ligjore në 2018, ku është institucionalizu ndërmjetësimi, dhe tashmë kemi në të gjitha gjukatat dhe prokurorit zyre, mrena gjukatat dhe prokurorive zyre të ndërmjetësimit, ku jam mbi 20. Pa, përveç asaj, kemi edhe ndërmjetësues që me progresin që ka pas ndërmjetësimi, kanë hapë edhe zyre të tyre. Nëse jemi gjithka në regull, sa i përket edhe përgëthimit, disha ta prisë zotrin Thompson, jam bërtashë disa vite që nga kry projekt, si përshkon, ka vidisim në vendin tonë sa i përket kësaj faze? Awareness about this free legal professional mediation. Yeah, that's really what our function here is that we've been around for 5 years. We're a project funded by USAID. We focus, it's called the Commercial Justice Activity. Dhe punoj me sistemet të gjukatës, kemi ndihmuar në themelimin e gjukatës komerciale, dhe mundësin që gjukatë komerciale të ofrë shërbime më të mira, me reformën që ka ekzistuar në gjukatë që ka qenë para 2 viteve, dhe gjukatë komerciale po performan mjaft mirë, ku lëndët e reja janë regjistruar, dhe kjo është pikë shërbimi që në duhet, kështë që We also work outside of the courts, and we're supporting what's called alternative dispute resolution. So that means helping parties who are having disputes rather than having to go through the long and attenuated court process. Instead, that we put them to, we help them, the courts refer those cases together with a neutral independent profesionistët neutral që qëmë ndërmjet të suës, ndërmjet të suësit, i të gjojnë të dyja palet, i ndihmojnë që ti të kalojnë barjerat të komunikimit dhe ti ndihmojnë në rritë të marveshjes. Nësë si shpjegoj Ganimeti, ndërmjetësimi egzistën në Kosovë që nga 2008 me ligje dhe prandaj ndryshimi ligje në 2018 dhe numri lëndeve por rritët dhe qeveria nga ka kërkuar që për mes programit USAID të ndihmojnë rritën e lëndeve dhe kemi punuar me gjukatët që të bëjmë këta mirë, po duhet të punojnë për të demonstruar që nëtën përfitime e mështesim jadën e ndërmjetësimit pikërisht, duke punuar me partnerët lokal për të promovuar
pikërisht tek përmbytimet me qenë se i përmendi edhe zotri Thompson, cilat janë përmbytimet e palëve në këtë rast nëse nuk shkojnë direkt në gjykatë dhe preferojnë të zgjidhin pjesën e ndërmjetësimit në mënyrë që të zgjidhin gjithato mos marrveshjet që i kanë edhe konfliktet. Rastet e ndërmjetësimit referohen përmes tre mënyrave, përmes gjykatës, prokurorisë dhe me vetë inicim. Kur rasti veçanërisht është iniciuar padia në gjykatë dhe gjyqtari përkas e shef si të përshtatshme për ndërmjetësim, e referon në zyrën e ndërmjetësimit, prej aty palët kanë mundësinë me zgjedh ndërmjetësuesin përkas dhe me vazhdu seancat e ndërmjetësimit. Njëjtë edhe në gjykatë, përderisa rastet me vetë referim, vetë qytetarët kur janë të informuar për procesin e ndërmjetësimit dhe kanë një mosmarrveshje e kontaktojnë një ndërmjetësues nga lista e ndërmjetësuesve që është publike në veb-faqet të UDS ndërmjetësimi.com, gjithashtu edhe në Ministrinë e Drejtësisë. Sa i përket benefiteve të ndërmjetësimit, se qytetarët e përgjithë nëse promovimi edhe shtytja dhe fuqizimi që potentojmë e bo vazhdimisht, është sepse është në levërdi të qytetarëve më shumë të fundja. Për koston e ulët që ka ndërmjetësimi, domethënë për raste që referohen prej gjykatës dhe prokurorisë, rasti është vetëm 40 euro. Varësisht sa seanca ka nevojë qytetarët, palët në proces, po në tonë si është vetëm 40 euro. Kjo krahasohet shumë nga një seancë gjysore më e komplikuar? Nga proceset tradicionale gjysore, sepse e dim ku kushton e para iniciimi i padisë, pastaj kostoja e avokatit dhe koha jashtëzakonisht e gjatë që kemi lanë të mbledhur na e dim në gjysorin tonë, ku presin me 4, 8, njëherë edhe 15 vite më tepër. Ndërsa, përveç kostës, procedura e ndërmjetësimit krahasimisht me gjykatën ka dhe afate kohore më të shkurta. Pra për 3 muaj zgjidhet rasti në ndërmjetësim. Nëse veç kam vullnet palë, për koha është 3, eventualisht me 30 ditë shtesë, domethënë për 4 muaj maksimumi përfundon procedura e ndërmjetësimit. Nëse nuk arrin brenda këtyre 3 muajve një marrëveshje, munden me vazhdu me procedura gjyqësore. Pra, okay. Nuk e hupin mundësin po altë asnjëherë me vazhdu me procedura gjyqësore, po është shumë. A që është limiti kohore një që munden me provu. Nëse kanë vullnet për gjatë kësaj periudhe kohore me arrit marrëveshje, hartohet marrëveshja prej ndërmjetësuesit, e cila ka titull ekzekutiv, është e barazuar me menin vendim të gjyqtarit dhe është e përmbarushme. Por nëse palët gjatë kësaj periudhe kohore nuk arrisin me i parafru mendimet e tyre dhe me bëu marrëveshje, me negociu mes veti, atëherë munden me ju rikthy procedurave gjyqësore. Pra koha e shkurt, kostoja e ulët janë benefitet kryesore të ndërmjetësimit që në këtë rast përfitojnë palët nëse e përzgjedhin. Përveç asaj, në procedurë të ndërmjetësimit palët kanë vetë kontroll. Domethënë ndërmjetësuesi nuk është ai që merr vendim për palët, mirë po vetëm orienton bisedën që ata me mbëri deri te një zgjidhje e kënaqshme për të dy palët, ndërsa vendimi takon vetë palëve. Pra, përderisa e dim edhe ndëgjojmë që kanë ankesa dhe mbas vendimeve në gjykatë që ndoherë edhe supozohet ju ka bëu pa drejtë, në ndërmjetësim e evitojnë sepse mundësinë e kanë vetë me marrë vendimin për çka ia vlen për qytetarët. Pastaj benefit tjetër është edhe konfidencialiteti, ku seancat e përderisa në gjykatë ka publicitet, seancat e ndërmjetësimit janë të mbylluara, po dhe kanë konfidencialitet të plotë. Kjo veçmas përveç që i ndihmon qytetarëve dhe është në levërdi qytetarëve, është sidomos edhe në levërdi të bizneseve, sepse te bizneset është shumë e rëndësishme edhe rujtja imazhit edhe mos me pas publicitet aty ku ka mos marrveshje. Dhe benefit krejt tjetër që na e çmojmë shumë dhe japim rëndësi si ndërmjetësues është edhe rujtja e raporteve në mes palëve, ku ata mrinë me negociu brenda seancave të ndërmjetësimit, arrisin marrëveshje në shumicën e rasteve, sepse po na rezultojnë mbi 90% raste që referohen në ndërmjetësim edhe janë të zgjiduna dhe ruajnë raportet mes vetëm. Kush i cakton ndërmjetësuesit? Kanë të drejtë
t'i zgjidhin vet apo si shkon si procedurën? Procedura ndërmjetësimit prej përgjedhjes provës që bojnë për me shku ose jo në ndërmjetësim është vullnetare. Pastaj edhe përgjedhja e ndërmjetësusit është vullnetare. Në zyret e ndërmjetësimit mrena gjukatave dhe prokurorive ekziston regjistri ndërmjetësusve aktiv, antarëve të odës, ku nga to regjistra regional, në gjitha këto zyre, palët kanë të drejt me përgjith një emër të ndërmjetësusit që aty ne ju përshtatët. Natyrisht në dakordësi të dyja palët që e kanë mos marveshjen. Ndërsa për palët me vet inicim, përgjithin e kanë listën dhe kontaktet e publikume në vefaqet të odës dhe në vefaqet të Ministrisë Drejtësisë. Po, është personi gjykatës, do thotë ndërmjetësuesi? Jo, thash edhe në fillim është profesion jashtë, do më thonë është profesion i lirë, na thjeremi në këto zyre të gjykatës e prokurorisë vetëm atëherë kur na përzgjedhin palët. Okej, do thotë jeni stafi jashtëm. Stafi jashtëm, sepse shumica e ndërmjetësuesve, aktualisht ku jemi me ecjen edhe të procesit të ndërmjetësimit, shumica e ndërmjetësuesve e bojmë edhe nga një punë tjetër. Okej, e qartë. Zotë Ridam, sonë mësa duke të ka pas dikemi gjithë këpë në jak, me qenë se edhe përmendet të tutjet që gjatë këty në 5 viteve, në aset të cilët kanë zgjedhë ndërmjetësimin, ndërshta ju shkuani në gjykatë dhe në padi, kanë qenë më të lartë dhe kanë qenë duke u rritun. Duket se kanë qenë të nevojshme projektet e tila. Ka qenë shumë i dobishëm projekte rralesht. Në kuptim që të mardhënjeve dhe besimin që kemi dërtuar me partnerët lokal, me odën e ndërmjetësuesve, me Ministrinë e Drejtësisë dhe me gjykatën, kështu që sot këtë javë po promovojmë ndërmjetësimin dhe po sigurohemi që qytetarët e Kosovës kuptojnë se çfarë është ndërmjetësimi dhe përse duhet ta angazhohemi dhe të vërzitim ndërmjetësimin e vend të gjykatës, nga një mendje përmendje në mënyrë të shkëlqyeshme, do të thonë arsye të tëra sepse palët kanë kontroll. Është proces konfidencial dhe është më shpejt and it's final if you reach an agreement është të përfundimtar është i prerë nëse merret vendimi atë është i prerë dhe nuk duhet të bllokoni në gjykatë me vite të tëra duke pritur për procedurat e ankimimit të përmbarimit. Kështu që puna jo në kuadër të USAID-it është që të promovojnë për që të ashtu ka qenë puna jo në shtetje në gjukatëve personeli në gjukatëve gjustarët dhe gjukatëve administratorës e të identifikojnë e lëndët të cilat janë të shfaqme për ndërrecin disa lëndë si pas ligjit duhet që të shkohet në ndërrecin që të ndërrecin një obligushëm është një proces mundetar. Palët duhet të provojnë ndërmjetësimin, të shkojnë të ndërmjetësusi dhe të që ndërmjetësusi ti dhe qënë të dyja palët dhe të arrinë të një mërëshë. Kështu që puna me gjukata ka qenë shumë i dobishme në rritjen e shifrave, kur kemi fituar në 2019 me 71 rëndën civile në tër vite dhe vetëm vitin ka duar kemi pasë për rëndën civile 4300 lënd dhe realisht gjatë këti viti për 6 milion në parë gjukatët kanë të i kaluar 4000 lëndë civile që i ka referuar në ndërmjetësin vetëm në 6 milion në parë. Këtë që në sistemi gjukatëve mund të ketë disa vantazhe dhe grumbullim të rasteve dhe do të thotë ndërmjetësimi i ofron qasje që të qytetarëve në drejtësi që të referohen sa më tepër në ndërmjetësim. Kjo nuk kupton në pak edhe një lehtësim për procese gjithësore, ashtu siç po e thotë zotri Thompson, po sa ka qenë e vështirë ndoshta me kriju atë besueshmërinë që qytetarët të vinë në një shkollë të tillë mos shkojnë direkt në gjykatë në padi. Është një pyetje e përmendi edhe Kris dhe benefit tjetër është përveç qytetarëve që i përmendim vazhdimisht është benefit edhe për gjukatat, sepse po i shkarkon prej lëndëve. Nëse i referohemi statistikave të vitit të kaluar, kemi mbi 8000 raste të zgjidhura që janë referuar prej gjukatës dhe prokurorisë dhe 2034 raste
që janë të zgjidhur në emër të referim. Po, që është një numër? Numër inkonsiderueshëm dhe shumë i mirë për shkarkimin e gjysorit dhe rolin që ka pas andej. Sigurisht edhe benefit, sepse edhe ju ka kursy kohë dhe qytetarve, edhe mjetë dhe kosta. Po. A zotri Thompson, sa ka qenë e vështirë me kriju besimin tek qytetarët, me qenë se i qenë në vazhdimësi me projekte, pa të shumë e keni po ndoshta në gjitha fazat lëvizjes. You have seen all the phases and the progress, so... So, citizens' trust in the system is essential. Besimi qytetarëve në sistem është esencial. And that's actually, I think, part of what... Part of the challenges that mediation systems face are getting people, the parties, to trust. Because when people or companies or individuals are fighting it out in court, you know, they're in such a dispute, and now lawyers are involved, it's going to court, it's going to be a judge. It's not a natural mindset. The parties are disputing to say, hey, let's get together and try and resolve it. Mentaliteti e fatë më të nëshë në atë kuptim që palit e rëzjetën të medicinë dhe gjukatat dhe gjyrat përgërisër për lëndët të me thonë në ndërmetësën duhet të informojnë palit që është një gjë e mund që më të shkëndërmetësën dhe do të kursaj shumë kohë dhe mjetë dhe do të keni kontrol në procesin dhe do të vëruhet besimi ka konfidencialitet dhe natërështë që kjo për të bërë dhe kërkot në ngritë besimit. And the Ministry of Justice, because mediators are licensed free legal professionals. They do have duties, they do have responsibilities, and they have to follow, because a mediator must be an independent, neutral person, can't be related to one of them, one side to win or the other. They need to break down those barriers. And that breakdown of barriers, the communication barriers, needs to happen through building trust, getting the confidence of the parties to be able to say, okay, maybe there's some middle ground here that we can reach. That can only happen if the mediator is a well-trained professional. Very skilled at active listening and identifying points where there may be some a point where the parties can come together and say, you know what, let's resolve this now, let's not go to court. That's all based on trust, and that trust requires the action of a well-trained professional, and that's what mediators are. As Mr. Thompson, I remind you about the trust and the trust in the banjinas with the poljeve. I mean, you have to understand the aspect of the professional that you have to trust in the poljeve, so that you have to refer to the fitur, besimi i tyre për t'i nisë ndoshta edhe tutje procedurat edhe të zgjidhjes së problemeve të edhe të konfliktit. Sa është e vështirë me thyja atë aklin me së dy palëve dhe me i ulë së bashku? Mos t'inkloj nështë e përsëritun, se dhe tha dhe kres, po iniciativa tonë në atë përbashta dhe bashkëpunimi me projektin edhe mbështetja e projektit USAID-it drejtësia komerciale, prej vitesh dhe këto ko është me qëllim të fuqizimit të procesit. Kjo edhe informimin e qytetarve për përzgjedhjen e procedurës ndërmjetësimit. E sigurisht që ka pas rol që palët më orientu edhe më informu ma te për në ndërmjetësim. Ashtë më shumë që është një javë të në aktivit? Përveç kësaj, nuk është shumë e letë dhe na e dim që me këto dhe të mi raste, sa do që kemi pas progres ndër vite, nuk është knaqëm për raste që presi në gjukata dhe kemi mundësi dhe treg realisht për me pas dhe për më referu në procedur të ndërmjecimit shumë a shumë raste. Mirë po, hëndeku është këtu, te mendësia jonë, që na nëjherë edhe kur nuk besojmë jam sëmë gjukatave, edhe kur kemi ankesa pastaj për kosto dhe pritje jam sëmë gjukatave, sepse jemi ndërtu në është ta edhe kulturalisht dhe na duhet ma te për promovim edhe gjithë përfshimje, edhe në vazhdem që qytetarë ta kuptojnë si procedur, ta provojnë si procedur të parë para se me shku në gjukata, dhe ti marim benefitet që ofron vetë procedura e ndërmjecimit. Nuk është e letë, e para për me ardhë palët në ndërmjecim, dhe pastaj pjesa tjetër unë besoj shumë që edhe të këto marveshje të arrituna ndikon profesionalizmi i ndërmjetësuesve. Qasja, gjatë bisedës, orientimi bisedës, balanci që e marrë dhe panshmëria mrena seancave të ndërmjetësimit.
Okej, për në fund, cilat janë ndryshta problemet më shumëta për cilat keni pas punë deri më tani edhe është bën ndërmjetësim më së shumti? Për cilat çështje? Në ndërmjetësim vijnë pothuajse të gjitha rastet civile, janë rastet familjare, alimentacioni, ndarja e pronës për bashkë dhe të tjera, janë rastet pronësore, janë rastet komerciale, kontestet ose rastet mosmarrveshjet në vendin e punës, fundans për mars, borxhet, por edhe rastet penale më të lehta që janë të dënueshme deri në 3 vjet burg, pa përfshi dhunën e familjes. Okay. Zotëri Thompson, po besoj që tutje mbetet vetëm që projekti të shijesës si do të funksionojë dhe gjatë gjithjavës do të ketë aktivitete nga më të ndryshmet në disa qytete të ndryshme të vendit tonë. In different towns and cities of our country. Yes, we'll be we're actually supporting realisht po ndështesim aktivitetet që do të realizohen në vendet të ndryshme në Prizren, të Premten, duke adresuar çështjet për të kuptuar procesin e ndërmjetësimit për komunitetet, jo shumicë, vashtu po bëhet punën, gjithashtu në Kraçanicë, sepse është rëndësishme për një shoqëri të integruar që ta kuptojnë se kjo mundësi është në dispozicion dhe për që komunitetet realisht të ndihet të rehat që ta provojnë në vend se të shkojnë në sistemin gjyqësor, në gjykata dhe të presin me muaj apo vite të tëra në procedurën e tyre. Kështu që ne vlerësojmë mundësin që të vim sa të flasim me ju dhe t'i adresohemi qytetarëve për se cilat e mundësi. Dhe nëse ka një kontest dhe kontaktoheni nga zyrtarët administrues, administrativi gjukatës dhe nësi ju pyta atë do shkoni në, atë dëshironi të shkoni në ndërmjetësim, atër ju duhet të keni pak një huri pra që të bëni një rrugë më të shkurt tërë në këtë proces. Kështu që ndërmjetësime ofron një mundësi për ta promovuar këta. Shqetojnë në paka shumë janë një për mua dhe gjitha ta që edhe në më tash nuk e kanë ditë sa i përket kësaj mundësie. Ndërshta do e zgjidhin tutje për gjitha ta persona, individ, qoftë dhe bizneset cilat kanë konflikte. Për shpesojnë që do e zgjidhin këtë mundësi me qenë së është edhe më letësuese për ta edhe ka më shumë benefite cilat i përmendit edhe jo. Kjo është edhe qëllimi i të nxisim sa më shumë qytetarët bashkë me promovimin që po bëjmë dhe aktivitetet që kemi gjatë javës të organizuar edhe të mbështetura prej programit, drejtësia komerciale dhe ekipës fantastike të Kris që po na ndihmojnë në bashkëorganizim me Odën për mi finalizu këto aktivitete. Natyrisht me qëllim që me qenë të informuar gjithë qytetarët në përgjitha regionet e Kosovës. Kjo me target edhe bizneset, studentat, komunitetet, pakic dhe të tjera. Sonja Gjelili, Zotri Thompson, ishte kënaqësi që ju pata. Po përse që ka qenë një intervistë informuese për gjithë ne. Ishte kënaqësi. Po tentojmë që i kemi dhënë edhe mesazhin e duhur të qytetarët që ta përzgjidhin procedurën e ndërmjetësimit. Faleminderit shumë Zotri Thompson për kontuaj. Thank you very much.